A do me thosh shqiptari vërtet, le fen, çdo fe, edhe muslimanizmi edhe krishteri, le krejt fen. A do me thosh shqiptar për një me. Shqiptarit nuk i ka hije me drogë. Shqiptarit vërtet nuk i ka hije me hashish. Shqiptarit vërtet nuk i ka hije me qit haraç. Shqiptarit vërtet nuk i ka hije me pa fajde, me marr me fajde. Shqiptari vërtet, me ja bë dikujt pa drejt vllaut vet, ky quhet shqiptar? Jo, pasha Zoti. Ky shlilet të ndron pasaportën, identitetin e vet, nuk është shqiptar. Nuk është shqiptar. Shqiptar është ai i cili është krah për krah me vllain e vet. Kur ka nevojë ndihmon. Kur është i smur e viziton. Kur ka skamje e gjithë krah. Kur rrezikohet me dikujt del krah. Po kur e ka kapën me këshillon. Kjo është shqiptari i vërtet. Hajde të jemi veç ata çka jemi. Se çka thonë në fjalë të urtë shqiptare, mos u mundon më bëj që nuk je se nuk jeta sa që je. Ne jem dikush, atë jem shqiptar për vëlla. Kem traditën tonë, kemi historinë tonë, kemi vlerat tona kombëtare dhe fetare, që mund burr me çdo sen. Ku shkruan